Mbetjet e uraganit Kirk që përfshi Europën perëndimore një ditë më parë, duke shkaktuar dëme në Portugali dhe Spanjë, përpara se të mbërrinte me stuhi në Francë, ku i mori jetën një personi. Një stuhi në mesdhe, jashtë qytetit Port de Sète në Francën jugore, përmbysi tre varka duke vrarë një marinar, ndërsa një tjetër është dërguar në spital në gjendje kritike për jetën. Rreth 64.000 persona në jug të Francës mbeten gjithashtu pa energji elektrike, ndërsa disa departamente raportuan se rrugët janë bllokuar nga përmbytjet. Parashikuesit e motit raportuan se parashikimet treguan që stuhia do të shoqërohej me sasi shiu sa të një muaji. Nga ana tjetër, autoriteti mbrojtjes i Portugalisë raportoi më shumë se 1300 incidente gjatë natës. Porto, qyteti kryesor verior, u godit më rënd me 400 pemë të shkullura. Makinat u dëmtuan gjithashtu dhe shërbimet hekurudhore u ndërprerën në disa vende. Stuhia gjithashtu ndërpreu energji në më shumë se 300.000 familje, tha furnizuesi i vendit me energji elektrike. Zyrtarët e motit dhe mbrojtjes civile, pasi kishin parashikuar era deri në 120 km në orë dhe shi të dendur, e vendosën bregdetin në një alarm të verdhë, pasi valët arritën deri në 7 metra. Zyrtarët spanjoll të motit lëshuan një alarm portokalli për veriun dhe veri perëndimin e vendit, duke paralajmëruar për era deri në 140 km në orët në rajonin e Asturias. Nuk kanë munguar as rrëshitjet e Baltës dhe pemët e rëna në zonat urbane, duke bllokuar rrugët.